sonte një prive që nuk duhet humbur. Artgoshi për të gjithë arisit e ti dhe momentet të shënuara në 5 data. Nashta jonë si jom të kuptu këtë termin romans. Qka pëndodh mes ti dhe Shqipës jashtë, cilja famshme shqiptare po përjeton kriz në martes. Erol Belegu për her të par pas lidhjes me Djola Dostin. Unë s'kisha ndi as për eksistencën e Djola Dostin. Si nisi historia tyre dashuris, Armonda thyen heshtjen. Edhe me pension nuk është letë me gjithë rrugën për në rrugën pesh. Transformimi i jashtëzakonshëm me një arsye emocionale prapa. Një 60 sekondësh komplet i papritur. Për këto e të tjera, sonte nga ora 21:30, privej në Klan Kosova në ndrejtimin e mbresës.